Okay. Unë dhe ti jemi takuar në kohë dhe vend të gabuar, sa u munduam të dy, edhe male ti kishim shty. Nuk të vëfaj, as ty, as vetën, janë thjesht gratska të jetës. Nuk i bëm ball njeri, nuk i bëm ball as unë as ti. Pa fat, ishim në jetë udhëtar, nuk e gjetëm yllin polar, nuk e gjetëm kepin e shpresës. Pa fat, pa fat, vetëm vetëm dy udhëtar, pa albumin ton familjar, pa fotografin e martesës. Që t'kam unë ty, e vetëmja dashuri, kem bush me lumëturi, të dutej në pafunësi. Ti e vetëmja jem, qëto kun ty t'kom përmend, pa ty jam si pasi, veç ti e në zemrën të. Leta di bota, se jam me jotja, ta di se më të shuro. U thjetën zeta, te këti i gjeta, me afshën për valo. Leta di bota, se jam me jotja, ta di se më të shuro. Te këti i gjeta me afshën për vëllur. Pse nuk më thua çfarë ndjen për mua, pse nuk më thua tani. Unë pranoj që në zemrën time gjithmonë do mbetësh ti. Faleminderit shumë. Krejt në fund, cilat janë planet sa i përket muzikës? Planet, kismet, edhe një javë mja fillu dasmave. Mas dasmave, dhe të më punu diqka, të më thonë. Kismet. Ndo një kong të ujen. Po. Kemi punu, të më thonë, para një muaj. Po, jemi duke parë edhe aktualisht në letë. E kemi punu para një muaj, e kemi publiku një kong verore. Po tash, mas verës, nuk e dije qka bohet, po normalisht ato planet për kong të dasmave që jenë përgjerime 23, ato gjësëshen. E për projekt nuk e dija do. Tash ka dalë ka do, Ale, krejt. Me rëndësi se zona është për juve aktualisht. Falënderit shumë që keni qenë sot në studio. Falënderit juve shumë. Florent, falënderit edhe ty. Si, gjithë. Tash, mesh, ne bashkë takohemi nesër për 16:00. Miru pafshem.